nuk ka fuqi të shajë dhe të sulmoj në Shqip zonja tabaku. Në anglisht, zonja tabaku vjell vrerë gjithkund, vetëm kundër Sali Berishës dhe Partisë Demokratike dhe askund kundër Edi Ramës. Tani më thoni ju, në rast se këta janë opozitar, ose këto veprime dhe qëndrime opozitar... Mund keni informacione nga takime private, plota, por publikisht nuk mund gjesh qoftë edhe një gjysë më rejshë i zonës të balë. Jo, a them unë, të plota, po gjenë, po, mos të fjim. Unë i bëjë thirje, reflektoni, demokratët nuk ju kanë votuar për këtë mision që i keni dhënë vetes. Reflektoni, demokratët ju kanë votuar që t'ju shërbeni atyre, të përfaqësoni vullnetin e tyre dhe jo vullnetin e Edi Ramës. Reflektoni, dera është e hapur, në çdo moment bashkimi është zgjidhje. Jo përçarja dhe jo sulmi ndaj Sali Berishës dhe Partisë Demokratike. Kjo nuk, për këtë nuk ju ka votuar askush.